Ky është Mikael Hasani, 18 vjeç, i dënuar me 2 vite burg për disa vjedhje në Tiranë. Në një intervistë për Vision Plus, Iriu tregon me detaje se si kryente grabitjet, duke u shfrytzuar nga disa të rritur, kur ishte vetëm 16 vjeç. Ato që kam bërë ato vjet nuk është si kam bërë me dëshirë, ose thjesht më kanë shtyrë disa persona të tjerë. Ne zakonisht hynim në përvila, merim aty çdo sen që gjenim me vlerë, ka pasasht edhe kemi marrë kasetofona, makinash. Plani ishte organizuar gjithçka nga dikush tjetër, thjesht umblidhshim, kjo është, lenim orën për të taku dhe hynim dark. Çdo gjë ishte planifikuar mirë. Shuma me madhe që i dënuari ka arritur të vjetë në një banesë ka qenë rreth 300 mijë lekë, para të cilat u ndanë në mënyrë të barabartë me tre pjesëtarët e tjerë të grupit. Me shumë të hollash, nëse llogarisim, gjithë 3 milion lekë të vjetra. Po ndarjen si e bësh? Ndarjen në pjesë të barabarta. Zakonisht hynim natën kur njerëzit ishin në xhumë ose kur nuk kishte asnjëri në shtëpi. Për Mikaelin koha kur kryente vjedhje banesa është në kryeqytet i përket të shkuarës, pasi tani është student në vitin e parë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Rast nuk dua të mbaj më kontakte me bandën, nuk dua të kryej më disa veprime që kam kryer dikur. Tani jam në shkollë, vazhdoj punoj. I kam kaluar pas krave dhe nuk thjesht nuk dua t'i kujtoj më as, nuk dua të kem bën më fare me ato veprime. Më pas gjë tjetër. Grabitjet e banesave e dyqaneve në Tiranë kanë shënuar rritje gjatë vitit 2016. Sipas policisë janë mbjedhur 500 shtëpi banimi e po kështu 300 biznese private. Piku i grabitjeve shënohet në muajin dhjetor, kur regjistrohen pothuajse 4 vjedhje në ditë.